Jemi vazhdojmë të jemi live në 7:05 në kanalin e Vision Plus, do të flasim për turizëm tani. Zërim sot, kërkoj për zërim ndjes. Do të kemi në një lidhje Skype Lerina Agon, eksperte turizme. Lerina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithëve dhe një ditë të mbarë në vazhdim. Faleminderit shumë, faleminderit që u bashkove me ne këtë mëngjes. Lerina, si paraqitet situata e turizmit momentalisht? Sapo kemi kaluar një verë e cila le të themi që ishte, domethënë edhe i kaloi pritshmëritë sepse mendonim që nuk do të kishte fare turizëm, por shqiptarët eksploruan dhe vizituan Shqipërinë. Po, në fakt sezoni veror pati një mbijetesë për sa i përket turizmit në Shqipëri për fal vizitave të vëndasve, pra të qytetarve të Shqipërisë, po gjithashtu të Kosovës dhe shtetet të tjera të rajonit, të cilat së donin një turizëm detar, pra turizmin blu. Megjithatë, situata e turizmit është jetë e vështirë, kritike do thoja unë, duke ju referuar shifrave të Bankës së Shqipërisë dhe Instatit, kemi rreth 65% më pak turist të 7 mujorit të partë të 2020-ës nëse krahasojmë me vitin e kaluar, dhe Banka e Shqipërisë thotë që ka 423 milion euro humbje për shkak të krizës dhe pandemisë. Pra, le të themi që bizneset të turizmit jam ende në fazën e mbijetesës dhe duhet bëjmë përpjekje shumë të mëdha për rimëkëmbjen dhe për të përshtatur produktet dhe ofertën e tyre turistike me gjitha zhvillimet dhe ndryshimet apo normalitetin e ri që po sjell pandemia. Po. Gjatë verës u duk sikur pati pak lëvizje, po tani në vjeshtë si duket situata? Po, pa diskutim që me të gjitha zhvillimet kritike që janë në të gjitha vendet e Europës, ku tregu evropian është nga tregjet më të mëdha ku bazohet turizmi shqiptar, sigurisht që ka një pritshmëri të ulët për të pasur vizitor ndërkombëtar në Shqipëri. Dhe patjetër që edhe me gjendjen në të cilën ndodhet vendi ynë, ku ka një përhapje të konsiderueshme të infektimeve, njerëzit janë, nuk janë shumë të prirur të udhëtojnë apo të largohen nga shtëpia e tyre. Kështu që mendoj që nuk ka pritshmëri të larta për sa i përket turizmit të vjeshtës apo atij dimëror. Kuptoj. Lerina, po pak këta mbështetëse për turizmin, për agjencitë turistike, a ka patur? Në fakt, të gjithë operatorët turistik kanë qenë me kërkesa shumë të qarta për sa i përket ndihmës së pritur nga qeveria, ku do të theksoja një shtyrje e pagesës taksave dhe tatimeve, por gjithashtu një mundësi financimi në përmjet granteve apo kredive me interes zero, në mënyrë që të kënë të mundur të luftojnë mungesën e likuiditetit, pra të mbajnë njërzit në punë. Dhe aktualisht, shumica e operatorve turistik ka funksionuar me 1/3 e kapacitetit të tyre, kështu që ende janë në pritje nga qeveria për të zhvilluar një paket fiskale të dedikuar totalisht turizmit, në mënyrë që të shpëtohen vende pune dhe të ketë një qëndrueshmëri të zhvillimit të sektorit në vitet në vijim. Nga të gjitha ato kërkesa që agjencitë turistike kanë listuar, asnjëra nuk është marrë parasysh? Deri tani kemi ndonjë marrëveshje, keni arritur në ndonjë marrëveshje me qeverinë? Aktualisht, çdo gjë është ende në fazën e diskutimit, ka një premtim nga qeveria shqiptare që do ketë një mbështetje për sektorin e turizmit, por edhe zhvillimet ka qenë të shpeshta dhe shumë të paparashikueshme dhe të papritura, kështu që ende nuk ka një paketë fiskale të dedikuar të turizmit, sepse flasim për qindra mijëra vende pune, flasim si një sektor i cili është tylla kryesore i zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm në Shqipëri dhe për
për te situatë të jetë vështirë që është kryuar në vëndit tonë, unë mendoj që është edhe momenti që Shqipëria dhe vëndet e tjera të rajonit të dalin në pah si destinacione jo masive, destinacione të cilat ofrojnë një lloj turizmi unik, ku mund të kombinohet shumë mirë trashëgimia kulturore me natyrën, me aktivitetet fizike, si dëgjuam edhe më përpara për qarkun e Dibrës, është nga qarqet që ka potencialin më të madh, sepse malësitë e Dibrës janë çatia e Shqipërisë, duke përfshirë malin e Korabit, por gjithashtu aktivitetet e ndryshme si rafting, kanotazh në Drinin e Zi, traditat dibrane, traditat autentike. Kështu është Shqipëria në çdo cep të saj dhe besoj se ky është momenti që të gjenden mënyra se si mund të realizojmë produkte inovative, të cilat pa diskutim që respektojnë masat e distancimit, dhe besoj kjo nuk është e vështirë për vende si Shqipëria, ku nuk ka ratë të gjata turistësh, pra Ballkani do jetë nga rajonet ku do hedhin syt turistët europian, të cilët nuk do preferojnë më të marrin udhëtime të gjata, të rrezikojnë për destinacione të cilat kanë qindra miliona turistë, por do preferojnë ato vende të cilat respektojnë distancën dhe të ofrojnë një mundësi që të angazhohesh me natyrën, duke kryer aktivitete të ndryshme si ngjitjet malore, stand-up paddle apo kajak në det, vëzhgim zojsh. Pra mendoj që ky është momenti që ne të investojmë në zhvillimin e produkteve me cilësi të lartë. Pra për herë më tepër, si pas të gjitha raportimeve të organizatave ndërkombëtare, turistët do udhëtojnë ndoshta më pak, por do jenë më të prirur që të zgjedhin eksperienca të cilësisë së lartë. Okay. Blerina, a mund të bëjmë një diferencim cili lloj turizmi konsiderohet më i dëmtuari në këtë situatë ose cili qark ka pasur numrin më të ulët të vizitorëve në krahasim me vitet e tjera? Po, unë mendoj që vera, duke patur edhe një lehtësim të lëvizshmërisë turistëve, i dha një mbështetje ligjive të akomodimit në zonën bregdetare. Pra, i dha një frymarrje, nuk mund të themi që ishin brenda pritshmërisë të tyre, sepse një person kur investon, sigurisht që pretendon që të ketë një kthim investimi të shpejtë, por minimumi që ndodhi është nëpërmjet turistëve vendas, atyre nga Kosova dhe të Ballkanit, i dha një mundësi likuiditeti. Besoj që ato që po vuajnë më shumë janë njësitë e akomodimit në zona rurale, në qytetet të cilat nuk kanë lidhje me bregdetin, pra duke patur mundësi që të prisnin fluksin e turistëve veror. Këto besoj që janë operatorët lokal që të cilët janë duke vuajtur aktualisht dhe më besoni ka një mungesë totale të likuiditetit, kemi njerëz të cilët janë duke u pushuar nga puna dhe një largim të forcës së punës nga industria e turizmit, që kjo do sjelli një pasoj shumë të madhe për industri në vitet në vijim, sepse është dashur shumë punë për të ngritur dhe zhvilluar këto kapacitete, duke qenë se Shqipëria nuk ka pasur një histori të industrisë së turizmit në dekadat e mëparshme. Dhe gjithashtu deklarojnë në rreth 80-90% humbje edhe tur operatorët, pra ata që organizojnë turet, të cilët funksionojnë kryesisht për agjensitë turistike të huaja apo agjensitë turistike shqiptare, të cilat çonin shqiptarët për pushime jashtë. Besoj që këto janë subjektet më të ndikuara nga pandemia e Covidit. Blerina, a janë agjensitë ose njësitë akomoduese i gjithë turizmi shqiptar të përgatitur për një izolim të dytë? Besoj që asnjë në gjitha vendet e botës nuk janë të përgatitur, le të themi, nga ana e menaxhimit të krizës financiare. Pra askush nuk ishte i përgatitur për këtë pandemi dhe sigurisht është shumë e vështirë për të gjithë. Përgatitja për një mbyllje të dytë duhet të jetë duke patur mbështetje financiare në mënyrë që të gjitha energjitë e subjekteve private të fokusohen në përshtatjen e produkteve turistike, pra si do t'i përshtasin të gjitha protokollet
e shëndetit dhe të sigurisë të cilat miratohen nga Ministria e Shëndetësisë në bizneset e tyre turistike, apo zhvillimin e ofertave të reja turistike të cilat i përshtaten turistit të ri pas Covidit, pra nuk do kemi një sjellje të njëjt të turistëve para Covidit dhe pas Covidit. Njerëzit sigurisht që do jenë më të kujdesshëm kur do zgjedhin destinacionet e tyre dhe sigurisht elementi kryesor dhe i pa diskutueshëm ku ata do bazojnë zgjedhjen e tyre është higjiena. Dhe për të arritur një siguri të tillë, për mos të folur edhe për certifikime ndërkombëtare që duhet të sigurojë shteti ynë dhe çdo biznes i turizmit për t'i dhënë një garanci në turistin ndërkombëtar që respekton kushtet e higjienës, ka nevojë për mbështetje. Por gjithashtu besoj që është edhe një moment shumë i mirë që të fokusohen dhe energjit për tek pjesa e digitalizimit, sepse aktualisht çdo gjë është duke ndodhur online dhe unë mendoj që duhet të bëhen shumë përpjekje për sa i përket promovimit dhe marketingut të Shqipërisë si një destinacion mesdhetar në zemër të Evropës dhe aktualisht neve jemi duke u mbështetur nga një projekt i USAID-it për zhvillimin ekonomik të qeverisjes dhe rritjes së sipërmarrjeve ku me partner nga Kosova, Malizi dhe Maqedonia e Veriut jemi pikërisht duke lidhur elementin e natyrës, të kulturës dhe aktivitetit fizik, elementin e tokës dhe të ujit për të sjellë një produkt të ri që quhet pe crafting në mënyrë që ta bëjmë sa më atraktive rajonin ton për paralelisht edhe të japin mundësi turistëve të cilët të zgjedhin një aktivitet brënda normave të higjienës, sigurisë dhe respektit të distancave fizike. Dhe në fakt, këto muaj dhe gjatë verës, a agjensitë turistike a janë përmbajtur atyre protokolleve që kanë dhënë Ministria e Shëndetësisë, pra kanë ruajtur distancat, maska, dezinfektantët? Besoj që është në interesin e agjensive turistike që të respektojnë të gjitha protokollet e higjienës, sepse ripërsëris, një nga kriteret bazë që do kenë turistët për të zgjedhur pushimet e tyre është higjiena dhe siguria e shëndetit. Kështu që është në të mirë të ruajtjes së biznesit dhe të shitjes së tyre respektimi këtyre protokolleve dhe duhet të jemi shumë të qartë për respektimin e protokolleve. Pastaj, sigurisht që vetë situata sjell ndryshime të shpeshta dhe të papritura, kështu që ka pasur një rast, një shembull shumë të mirë të shumë agjensive apo strukturave akomoduese, restoranteve, të cilat i kanë përshtatur hapësirat e tyre, shërbimet e tyre duke respektuar ruajtjen e higjienës. Lerina, dhe një pyetje të fundit. Në rastin e një izolimi dhe një mbyllje të dytë, ju çfar kërkoni që të përmirësohet ose çfarë mbështetje, çfarë ndihmë kërkoni nga qeveria? Ndihma e qeverisë në radhë të parë duhet të jetë shtyrja e taksave, si në nivel qendror dhe në nivel lokal, pasi aktualisht bizneset e turizmit, sidomos në ato të zonës së brendshme territoriale të Shqipërisë, janë në mungesë totale likuiditeti. Dhe pa diskutim që edhe mbështitje financiare nëpërmjet granteve dhe fondeve të tyre. Në radhë të parë për t'i garantuar që të paguajnë pagat e stafit, pasi jemi në fazën ku shumë subjekte turistike diskutojnë a do të mbajnë stafin në punë, apo a do qëndrojnë të hapur, dhe paralelisht për zhvillimin e produkteve të reja turistike të cilat të shprehin të gjitha protokollet dhe masat e reja që ka sjellë situata e pandemisë së krijuar. Besoj se këto janë dy shtyllat kryesore. Pastaj mënyra se si mund t'i bëjë qeveria nëpërmjet kredive me interes zero etj. Këto janë të gjitha mjete financiare që mbeten për të diskutuar, por besoj që ofrimi i likuiditetit për bizneset e turizmit, të cilët aktualisht janë duke vuajtur atë, është një nga hapat kryesorë që duhet të ndiqet nga qeveria për të shpëtuar këtë industri dhe vendet e punës, sepse turizmi është një nga shtyllat kryesore që sjell marrje, sidomos zhvillimit lokal dhe zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik.
Lerina, të falenderoj dhe të uroj një ditë të mbarë dhe punë sa më të mbarë. Faleminderit gjithashtu dhe juve. Faleminderit. Ne do të ndjekim pak çaste publicitet dhe pastaj prapë në studio. Mos të ndroni kanalin e televizorit sepse do të flasim për futboll. Vazhdoni të qëndroni me 7 pa 5. Publicitet.